Organizata CNVP, lidhim vlerat e natyrës me njerëzit, po zbaton në Shqipëri projektin pyet për zhvillim ekonomik lokal, projekt ky që mbështetet nga qeveria suedeze dhe zbatohet edhe në veri të Shqipërisë. Të drejtat pronësore për pyjet komunale, organizimi dhe funksionimi shoqatave, federatave rajonale dhe kombëtare të pyjeve, forcimi I zinxhirit të vlerës për produktet pyjore, mbështetja dhe funksionimi I grupeve prodhuese në pyje janë këto disa nga synimet e projektit. Pyjet për zhvillim ekonomik lokal sjell shembuj të vlefshëm për ndikimin e tij në mbrojtjen e pasurisë pyjore, shtimin e sipërfaqeve dhe shfrytëzimin e frutave të pyllit për përmirësimin e ekonomisë së zonave rurale. Fshati Kortpul në rrethin e Pukës është tregues I ndikimit pozitiv që ka pasur zbatimi I këtij projekti në jetën e banorëve. Tu jena në zonën e Kortpulës, pranë një objekti me kështej natyrore, që po bën një dendësim të ashtim me shtimin e numrit rrënjeve të kështenis në këtë vend, dhe këtu janë bërë disa modele zhvillimi për pyjet. Që janë bërë modele zhvillimi për trajtimin e kështenis, për pëllëzimet me kështeni, për trajtimin e kështenis masiv me rallime, për pëllëzimin me lajthi, për pëllëzimin me arë, dhe disa modele tjera zhvillimi për mirësimin e pyjeve, rallimin e pyjeve, për cilën komuniteti përdërues të pyjeve kanë paraqitur interes, dhe janë bërë pjesë e kësaj pune. Në kuadrin e decentralizimit të menaxhimit të burimeve natyrore, sfida kryesore për menaxhimin e pyjeve dhe kullotave bie mbi bashkitë dhe njësitë administrative. Pjesa më e madhe e bashkive kanë ngritur tashmë zyrat e pyjeve dhe po adaptohen me përgjegjësitë e këtij funksioni të ri menaxherial dhe administrativ. Këshilltarët e CNVP-s në bashkëpunim me shërbimin pyjor, Fakultetin e pyjeve dhe Federatat Rajonale të Përdoruesve të Pyjeve dhe Kullotave kanë mbështetur procesin e ngritjes së kapaciteteve për stafin e pyjeve në disa bashki pilot për të kuptuar më mirë rolin e tyre me të drejtat dhe detyrat si dhe në planifikimin dhe zbatimin e aktiviteteve më të nevojshme për këtë sektor. Profesor Arsen Proto I Fakultetit të Pylltarisë thosë se projekti pyjet për zhvillim ekonomik lokal është I lidhur edhe me trajnimin e përdoruesve të pyllit me synim jo vetëm mbrojtjen e sipërfaqeve pyjore, por edhe shtimin dhe përdorimin e produkteve të pyllit në dobi të tyre. Është organizuar ky seminar me qëllim që të aftësoj personelin pyjor që të hartoj projekte pyllëzimi, të paraqit ato tek financus të ndryshëm donator dhe të bëjë të mundur përmirësimin e sipërfaqeve të degraduara nëpërmjet pyllëzimit. Në këtë rast jemi në një sipërfaqe e cila është shumë e mirë e dedikuar për mbjelljen e gishtenjes. Prandaj edhe jemi këtu që së bashku me shërbimin pyjor të marrim të dhënat për të hartuar një projekt dhe duke e demonstruar edhe me mbjelljet e disa fidanave të gishtenjes në interes të fermerëve për të siguruar të ardhurat të mjaftueshme për të rritur cilësinë e jetës. Fshati Kortpul në njësinë administrative luftçerre të Pukës është braktisur në mas vitet e fundit për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike të banorëve dhe mundësive të pakta për jetesë. Resurset natyrore aty japin shpresë për të ardhmen, por kërkohet menaxhim. Mark Rupa I organizatës CNVP thosë se përmes programit pyet për zhvillim ekonomik lokal po synohet një rikualifikimi I peizazhit rural drejt vënies në eficiencë dhe rikthimit të interesit për menaxhimin e territorit. Sistemimi dhe rehabilitimi I sipërfaqeve të degraduara, duke I kthyer në sipërfaqe prodhuese me pyje gështenje, një pemë kjo tradicionale e fshatit që u dëmtua gjatë viteve të fundit, është një mundësi reale për banorët e kësaj zone. Vizioni është që këtë fshat të Pukës nga një fshat me pak të ardhura, me një realitet natyror jo krejt të mirë, ta kthejmë në një fshat prodhues, një fshat prodhues të një varieteti që është shumë I kërkuar tregsisht, është varieteti I gështenjes, dhe në pak të vite është e mundur që këtu nga pak hektarë gështenjë që kanë sot aktualisht, këta mund të ketë në sipërfaqe të konsiderueshme me këtë varietet. Sot u ba një demonstrim I punës që kërkohet për mjellën nga një fermer I vetëm, do përgatitet projekti I plot për gjithë të fshatin Kortpul dhe pastaj do të mendohet se si të mbështetet në vazhdimësi zbatimi I këtij projekti. Mundësitë janë mëdha, nuk është e nevojshme domosdoshmë që një fshat me një territor kaq të tillë mos ketë fare interes për kthimin në menaxhimin e këtij territorit. Mendojmë që përmes këtyre skemave nxitëse, por edhe me interesin që po tregojnë njësitë lokale, ta fusim në proces, ta ndryshojmë këtë realitet.
Në një qartë tjetër atë të Leshës, organizata CNVP po punon për zbatimin e projekti pilot në fshatin Katundi Vjetor. Përfaqësuesja e CNVP-s në këtë qark, Albana Leshaj, thosë se projekti pyet për zhvillim ekonomik lokal ka ndikuar jo vetëm në ripërtritjen e sipërfaqeve pyjore, por edhe edukimin e banorëve me vlerat e pyjeve. Ky aktivitet mundësohet dhe mbështetet nga projekti pyet për zhvillimin ekonomik lokal. Në shkollat e Rubikut, në shkollën e mesme dhe në shkollën nëntëvjeçare, kemi bërë edhe disa orë mësimi ndërgjegjësuese për këtë nxënës, sepse ne për mbrojtjen e mjedisit duhet ta fillojmë së pari në edukimin dhe ndërgjegjësimin e këtyre fëmijëve për mirë qeverisjen e sipërfaqeve pyjore dhe në tërësi të mjedisit që ne na rrethon. Në fokus të veprimtarive të organizatës CNVP është edhe edukimi mjedisor, sidomos i të rive. Një numër veprimtarisht të zhvilluar në zonat e mbrojtura në Shkodër dhe në Lesh kanë nxitur interesimin e të rive për vlerat dhe nevojën e mbrojtjes së ekosistemit. Ekskursione me nxënësit e shkollave në rezervatin natyror të Velipojës dhe lagunën e Kune Vajinit në Lesh kanë mundësuar njohjen e të rive me vlerat dhe pasuritë e këtyre zonave dhe mundësinë e shfrytëzimit të tyre në funksion të zhvillimit ekonomik. Pyet për zhvillim ekonomik lokal projekti jon po mbështet shkollën pyjore në disa aspekte, në aspektin e lidhjes së teorisë që ata mësojnë në shkolla me aspekte praktike të tregut të prodhimit si quhet apo të tregut të punës. Një aspekt shumë i rëndësishëm që duke pas parasysh edhe kërkesat e tregut, ndryshimet në tregje, standardet që kërkohen sot për çështjet e reja në menaxhim, për çështjet e reja në formën e trajtimit të problemit që lidhet me mjedisin apo dhe me fushën e pyjeve, kërkohet pra një adaptim edhe i kurrikulave të këtyre shkollave, pavarësisht se shkolla pyjore ka ecë shumë përpara në këtë proces. Ne përpiqemi që të shohim bashkërisht me stafin pedagogjik aty boshtiqet që ka përsëri, duke pasur parasysh edhe ndryshimet në reformën territoriale por edhe menaxheriale të në Shqipëri. Kemi një kalim sot të menaxhimit të pyjeve dhe kullotave pranë bashkive. Pra sot kemi një tjetër mentalitet siç është ai mentalitet krijimi i pyllëtarit bashkiak. Pra është një koncept i ri në pyllëtarinë shqiptare dhe është e nevojshme që edhe shkolla pyjore, por edhe këta teknikë të ri të lidhen tashmë me këtë mentalitet të ri dhe të ofrojnë atë që bashkitë kërkojnë, ato nevoja profesionale që realisht kërkon tregu i punës sot. Për ndikimin e ekskursioneve të organizuar nga projekti CNVP, pyet për zhvillim ekonomik lokal në zonat e mbrojtura, flasin edhe drejtuesit e shkollës së Velipojës, shkollës së Rubikut dhe shkollës pyjore në Shkodër, shkolla këto që janë përfituese të projektit. Sot jemi këtu në kullën e vrojtimit, e restauruar, e që i ftojmë gjithë ta vizitojnë edhe ta shohin në botën e gjelbër këtu në zonën e mbrojtur të Velipojës nga lart, një mrekulli. Shqipëria ka vende shumë të bukura që të rinjt duhet të edukohen, jo vetëm të njohin, të mbrojnë dhe të investojnë për to. Normalisht kjo shkollë ka zhvilluar një serë aktivitetesh në bashkëpunim me komunitetin dhe një ndër këto ishte edhe sot pikërisht mbjellja e pemëve zbukuruese në ambientet rreth shkollës. Kjo nisëm shërben edhe si edukim për brezin e ri që të mirë edukohen në mirëmbajtjen dhe shtimin e bimëve, duke qenë se janë pikërisht ato që janë oksigjeni pa të cilën njeriu nuk mund të jetojë. Një element i rëndësishëm për shkollën tonë është sepse ne praktikat i zhvillojmë në terren, sepse është e pamundur të flasësh për pyjet, të flasësh për mjedisin, të flasësh për ambientin duke mos e praktikuar, duke vizituar, duke mos e prekur me dorë, me sy. Pra, ajo është një element më të rëndësishëm. Sot ne kemi ardhur këtu me gjithë nxënësit për të vizituar, sepse ne çdo javë, ditën e hënë, ndjekim së bashku me nxënësit vizitojmë më në vendet ndryshme për të aftësuar nxënësit, të cilët për të njohur me direkt me punën e tyre, me fushën e tyre, pra me pyjet, me mjedisin, me ambientin, me monumentet e natyrës, monumentet e me zonat e mbrojtura, me parqet kombëtare të tjera. Modelet e krijuara tashmë nga programi pyet për zhvillim ekonomik lokal në Korpul të Pukës dhe Katundi Vjetor në Mirdit sjellin një përvojë të re në menaxhimin e pyllit të fermerit, krijimin e grupeve prodhuese, rritjen e të ardhurave për komunitetet në zonat rurale, mbështetjen e ekonomisë familjare përmes produkteve të pyllit, por edhe edukimin e banorëve për rëndësinë e ekosistemeve në zonat pyjore.